Shkojnë në shkollë si të gjithë fëmijët e tjerë. Ambienti i preferuar i tyre është klasa e punëdores, këtu ku ata shfaqin kreativitetin e tyre pa kufi. Shkolla burimore për parimi është një nga 5 shkollat burimore në mbarë Kosovën. Pas këtyre shkollave, një numër i madh i fëmijëve me nevoja të veçanta janë të shpërndarë në për shkolla të rregullta. Qendra burimore për parimin në Prishtinë bën edukimin dhe arsimin e fëmijëve me nevoja të veçanta. Në këtë grup të fëmijëve me nevoja të veçanta hyjnë fëmijët me sindrom Down, fëmijët me autizëm, fëmijët me probleme të tjera, me hiperaktivitet, me zhvillim të vështirë dhe fëmijët të cilët kanë edhe dëmtime të shumëfishta. Tani për tani është numri 107, të cilët janë të shpërndarë në tri nivele, niveli fillor, e mes me ulë dhe mes me lartë. Ndërsa në nivelin para fillor, këtë vit shkollor nuk ka qenë të, nuk ka me pas numër të nëzënzve që janë lajmëruar. Si pas rritoreshës, shkolla për parimi i plotëson të gjitha nevojat e këtyre nëzënzve, dhe se është të kënaqur me zhvillimin dhe progresin e tyre. Pasaj për këtë arritshmërisë në nxënësve, unë them që jemi të kënaqur, arsyeja është se kemi një hapësirë me të cilën i plotësojmë të gjitha nevojat e kësaj kategorie, hapësire mjaftueshme, të cilët janë edhe të pajisura dhe këndet, pastaj hapësira që për punë më efektive me nxënës, kështu që besoj që i plotësojmë nevojat edhe të nxënësve. Kjo shkollë aktualisht numëron 107 nxënës, të cilët janë të shpërndarë në për klasa si pas moshës dhe ndjekin programet të caktuara në varësi të aftësive individuale. Dërsa 124 nxënës të tjerë, të cilët vjojnë mësimin në shkollat e rregullta, marrin shërbime nga mësuesit udhëtues të kësaj shkolle, të cilët kanë për detyrë t'i mbështesin mësimdhënësit dhe nxënësit duke u përgatitur programet e veçanta për mësim si pas aftësive dhe nevojave individuale. Tani në qendrën tonë, arsimi fillor janë një nxënës të cilët kryesisht mësimdhënia këtu bëhet me mësimdhënia në lëndë dhe mësimdhënia në fushat e aktivitetit. Por të gjithë nxënësit kanë edhe planet individuale. Ata të cilët mësojnë në lëndë kanë planet individuale për arsye se që duhet të përshtaten aftësive të tyre psikofizike së cila lëndë të cilët programi që shkolla ka. Dërsa programi mësimdhënie në fushat e aktivitetit pothuajse në afër 60% të nxënësve janë me këtë program, nxënësit nuk mund të ndjekin mësimet me programin lëndor, por ata janë me aktivitetet të cilët janë 5 fusha dhe nxënësit përgatiten në këtë drejtim mënyrë që të pakten ata të cilët janë me dëmtime më të rënda apo të shumë fishta të përgatiten për jetë. Iqbal e Potera shprehet se bashkëpunimi i ngushtë me zyren e divizionit për fëmijët me nevoja të veçanta në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë ua ka lehtësuar te i mase punën me këta fëmijë, pasi që ata çdo herë janë përgjigjur nevojave dhe kërkesave të shkollës për mirëqenien dhe arsimimin e kësaj kategorie. Vetë fakti që është zyra apo divizioni për arsim e nevojat të veçanta na ka lehtësuar edhe neve punën si menaxher të shkollave, sepse kemi vendin ku e adresojmë kërkesat dhe nevojat tona, kështu që është një lehtësim jashtëzakonisht i madh dhe kemi bashkëpunim shumë të ngushtë, sepse edhe Ministrinë e Arsimit apo divizionin me nevojat të veçanta e udhëheq personi i cili ka kryer zhvillimin profesional dhe i din nevojat dhe kërkesat e nxënësve apo të fëmijëve me nevoja të veçanta. Numri i nxënësve me nevoja të veçanta të gjithë përfshirë në arsim, sipas statistikave të Ministrisë së Arsimit, sillet rreth 5800 nxënës në mbarë Kosovën, ndërsa udhëheqësia e divizionit për fëmijët me nevoja të veçanta në Ministrinë e Arsimit, Lula Vere Beluli, tregon se është shumë e kënaqur me progresin dhe gjithë përfshirjen e fëmijëve me nevoja të veçanta në procesin arsimor ndër vite. Për sa i përket fëmijëve me nevoja të veçanta në arsim, kemi përmirësime të dukshme krahasuar me vitet më herët. Kur flas për vitet më herët, i referohen numrit të vogël të nxënësve të cilët kanë qenë të përfshirë në sistemin arsimor. Ta zëjmë vitin 2000, kur unë kam fillu të punoj në këtë institucion,
Dhe më thë numri i fëmijëve me nevojat veçanta ka qenë vetëm 530 fëmijë. Sot kjo numër kam bri dikun rrëth 5800 fëmijë ne i kemi të evidentuar që janë në kuadër të statistikave që i kemi të cilat i posedojmë nga shkollat. Mirë po supozojmë që numër mund tjetë edhe mëj madhë në shkolla, për faktin që një numër i fëmijëve me nevojat veçanta të cilat janë në shkollat të rregullta nuk kanë diagnoza, dhe si të tillë shkollat e kanë vështirë të referojnë si fëmijë me nevojat veçanta apo të fusin në njërin prej kategorive të cilat hyjnë fëmijët me nevojat veçanta. Pra ne kemi një shumë fishim të numrit fëmijë me nevojat veçanta sistemin arsimor. Kjo edhe fal ndoshta politikave të cilat janë zhvilluar nga Ministria e Arsimit viteve të fundit, sidomos nga viti 2010 kur ligji për arsimin paraqitësor është rishikuar dhe aty një kujdesi dhe një fokus i veçantë është dhënë fëmijëve me nevojat veçanta, ku me nëna të veçanta janë definuar specifikat që lidhen me arsimin e fëmijëve me nevojat veçanta dhe obligimet që kanë institucionet edukative arsimore karshi kësaj kategorie të fëmijëve. Sfidë për Ministrinë e Arsimit sa i përket kësaj kategorie vazhdon të jetë identifikimi. Lula Vere Beluli shprehet se mungesa e diagnozës tek shumë fëmijë ka bërë që të vështirësohet identifikimi dhe se rrjedhoi edhe dhënia e shërbimeve për këta fëmijë. Një numër i fëmijëve me nevoja të veçanta nuk janë të identifikuar, kuptimin që nuk kanë diagnoza. Në anën tjetër, në vështirësi tjera kemi edhe për sa i përket ofrimit të shërbimeve, sepse në mungesë kur nuk vlerësimet edhe identifikimi nuk është adekuat dhe vlerësimet nuk janë adekuate, sigurisht edhe shërbimet mund të jenë jo adekuate sepse shërbimet shkojnë krahas identifikimit. Në këtë aspekt konsideroj që ne jemi duke punuar dhe duhet të vazhdojmë punojnë akoma edhe me aktorë tjerë, sidomos në identifikimin e këtyre fëmijëve me nevojat veçanta. Këtë vit kemi filluar pilotimin e një pyetësori i cili ka të bëjë pikërisht me identifikimin e fëmijëve me nevojat veçanta, jo vetëm në shkollë, por edhe atyre jashtë shkollës, sepse ne konsiderojmë që kemi edhe një numër të fëmijëve me nevojat veçanta të cilët nuk janë në shkolla, por të cilët janë në familjet e tyre. Prandaj, qëllimi i këtij e kësaj ndërmarrje është pikërisht që të bëjmë identifikimin e atyre fëmijëve që janë jashtë shkollës. Këtë jemi duke bërë në bashkëpunim me Save the Children dhe qëllimi është që nga kjo dalim me disa tregues të cilët do të ndihmojnë Ministrisë së Arsimit dhe institucionave arsimore për identifikimin më të lehtë të fëmijëve me nevojat veçanta dhe rrjedhimisht sjelljen e tyre në institucionet arsimore në mënyrë që të vazhdojnë shkollimin. Në bazë të ligjeve në fuqi, parashihen shërbime për fëmijët me nevoja të veçanta në varësi të nevojave psikofizike individuale. Ne në këtë vit kemi ministri ka miratuar një politikë të re që është punësimi 100 asistentëve për fëmijët me nevojat veçanta. Kjo është një prej gjërave më të mira që kemi bërë 20 vitet e fundit, për vetë faktin që ne mund të bëjmë politika shumë të mira, ne mund të kemi dokumente shumë të mira, mirë po ajo që ka është më rëndësishme që fëmija ta ndjej. Kështu që punësimi asistentëve për fëmijët me nevojat veçanta është mekanizmi kryesor i cili i ndihmon fëmijët dhe i mbështet fëmijët për gjatë shkollimit të tyre. Prandaj këta asistent cilët ne po planifikojmë të punësojmë dhe komunat veç kanë hapur tash një pjesë të tyre konkurset për punësim, do të jenë në shërbim të fëmijëve direkt, të fëmijëve me nevojat veçanta në klasa dhe do të ndihmojë të gjitha ata fëmijë me nevojat veçanta të cilët për shkak të aftësisë kufizuar që kanë e kanë të vështirë të jenë pjesë aktive e klasës, prandaj roli i asistentit në këtë rast është ta mbështesë fëmijën me nevojat veçanta brenda klasës, por edhe ta mbështesë gjithë klasën në mënyrë që fëmijët me nevojat veçanta të jetë integruar plotësisht dhe të jetë sa më shumë që është mundur pjesëmarrës aktive brenda klasës. Po ashtu ne jemi duke punuar edhe në punësimin e mësuesve mbështetës. Tashmë në Kosovë kemi 86 mësues mbështetës të cilët janë funksionojnë nëpër shkolla, të cilat janë punësuar qoftë nga komunat, qoftë kemi pasur ish klasë të bashkangjitura të cilat janë transformuar në dhoma burimore dhe mësuesët kanë kaluar në mësues mbështetës. Pra kemi dy mekanizma të cilët aktualisht mund të jenë funksional në shkolla, është asistenti, është edhe mësuesi mbështetës i cili ka rolin ndryshe nga asistente, ka rolin të mbështesë shkollën, të mbështesë mësimdhënësit, se si të punojnë me fëmijët me nevojat veçanta, ndërsa roli asistentit është direkt i lidhur me fëmijën. Është viti i dytë që në kuadrë të Ministrisë së Arsimit janë duke u kualifikuar
asistentët për fëmijë me nevoja të veçanta, të cilët pas kualifikimit në nivelin e 5 do të shpërndahen për shkolla të rregullta për plotësimin e nevojave të fëmijëve me nevoja të veçanta. Është viti 2 që organizohet niveli 5 të kualifikimit për asistent të fëmijëve me nevoja të veçanta arsimore. Vitin e kaluar kanë qenë 2 gjenerata, një gjeneratë në rajonin e Ferizajit, ndërsa gjenerata tjetër në rajonin e Prishtinës. Ndërsa këtë vit, niveli 5 të kualifikimit organizohet në 3 qytete, qendrën e kompetencës në Ferizaj, qendrën burimore në Prizren dhe në qendrën burimore për Parimi. Niveli 5 të kualifikimit ka të bëjë kryesisht i përgatit student në termen me qenë asistent fëmijëve me nevoja të veçanta arsimore. Është një nivel i cili ka 12 module dhe 9 module faktikisht janë teorike, ndërsa 3 modulet e tjera janë module praktike. Secili student që regjistrohet nivelin e 5 të kualifikimit është i obliguar të kryejë një pjesë të praktikës, prej 600 orëve dhe një pjesë të teorisë që edhe ajo duhet të jetë 600 orë. Ministria e Arsimit ka për qëllim vazhdimin e këtij programi, pasi që nevoja për asistent të fëmijëve me nevoja të veçanta është e domosdoshme. Kusht bazë për të qenë pjesë e këtij programi është që të gjithë personat që konkurojnë të kenë të kryer shkollimin e mesëm dhe të kenë informacione bazë për fëmijët me nevoja të veçanta. Ndërsa synimi i Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë vazhdon të mbetet gjithpërfshirja e fëmijëve me nevoja të veçanta në procesin arsimor.